Hajër, shkon këtë thirrje me kaq urgjencë. Mas pari kisha pas qef që na dyja me i ul shpatat, e mas ne me fol. Unë nuk maj shpata, veç që runa pak për shpata. Atëherë po thu që unë jam e vetmja në këtë mes që do na me ul shpatën, a? S'ka lidhje ajo, po nëse je sinqert me mua, atëherë mundesh me fol çka dush. E të kisha lutë që për qëtë punë mos me ditë as Leo edhe as Drini. Mos tani për atë farë pune. Po se e din që unë me Leon jam kon lidhje. Po, në po, ama nuk është shumë interesant fort e kalumja Leos, po vilëm tim kallzom ty shkon ka punën. Gjatë kohës që jena kon me Leon bashk, fisit na e këna marrë do pare. Po edhe? Tash ti ai mu ka ly edhe po mi lyp për ditë. Plus që edhe është tu më kërcnu. E Leo a e din? A Drinia, a policia, çka janë të bo ata? Drini nuk o mujt mi kallzu. Leos, në fakt Leo më ka thonë që ato pare nuk ja kthej kurrë më fisit. E ti, çka i tu menu? Unë që ato pare nuk po kam m'ja kthy. Se me i pas pas se kisha bajt dhe se hiq. Erë, ti vetëm fole për raportin tonë me Leon. Po. Unë muj më të nxjerr për situate edhe na dyja mujna me kanë shoqe shumë të mira. Veç për këtë sen ty duhet një kusht. Çfarë kushti? Që mos me provu ti asnjëherë më më kthy me Leon. Vajzën të prita ma qitë në kusht ka ona Drinit. A për këtë kushtin tjetër, nuk është kusht hiq, është shumë normale. Po veç ma mirë i shkon ma herët me fol. Për ato mos e bëj dhe se kur. Hajde me mu.